e kusht e gazetare Jon Donatina Thaçi me Izmir Zeçirin, kryetarin e komunës. Dore, linja për ty. Jemi këtu bashkë me kryetarin e komunës së Zubin Fotokun, Izmir Zeçirin, i cili do të na flasë pak më shumë rreth këtij procesi dhe ndoshta nëse do të dalë edhe vetë për të votuar. Zotëri Zeçiri, faleminderit shumë për kohën. Nëse mund të na tregoni se cilat janë informacionet e juaja ndoshta rreth këtij procesi dhe a do delni edhe ju vetë për të votuar. Po, mbos informacioneve që i kam deri më tani nga qendrat e votimit dhe natyrisht prej organeve të sigurisë, procesi është problem me internetin shumë mbrëmë mirë, janë komisioni komunal zgjedhor i ka hapur që të vëmë votimet aty ku i ka caktuar dhe procesi është duke shkuar në rregull, kurse sa i përket votimit është vera e parë që nuk do të kanë me votuar, kështu që mos me kriju huti me dyshu njerëzit a votoj kryetari për kryetarin apo kundër kryetarit, kjo është ajo. Po ndoshta si e keni pa bojkotin e listës sirve, kemi pa që ka shumë pak votues deri më tash në qendrat e votimit, si e sheni këtë? Veprimtarinë e listës sirve procesit ka qenë pengesë të me fizkulturat e saj, ma tepër propagandistike se sa që ka në realitet. Lista sërbë shka e të vetën ku është në realitet sa i përket në raport me votën e qytetarit, po edhe qasjen me qytetarit, qëfar e ka pasë edhe ka. Lista sërbë shka për mu është e dështuar, edhe të vetë ata votu që aja thire që i përfason këtë rasë shumicën sërbe, e din mirë qëfar raport e shka me qytetarin edhe i tregojnë qytetarit vetë atyne, mirë po tjetër aja që i merët me këto. Aja në kur nuk është lista sërshpa, nuk është matë realisht me votin e qytetarit. Qita proceset zgjedhore që ka hinë vota, a kanë votu komisionerët e sa, ju qytetarit. Të që aja e din këto. Në një formë ka menduar se kjo proces do të shkoj si hira o tjera. Dhe kërë ka pasi nuk shkon ashtos, po ka një, që shme thonë, një nivel maj hapur edhe një konkurencë dhe të e komisionerëve kanë qenë të gjitha subjekte janë në përvend votime, edhe ka po pa mundësinë e saj që nuk mundet aja me votu komisionerët e saj që të taja. Të që ka po një përgjigje taktike për mua, për të zhvilluar propaganda si që përpiqet aja ti. Po, kështu që rezultat nuk do të ketë, do të thonë, unë ju që ta shpetamon, kam thonë në qysh për vitit kaluar të u bazuar në disa fakte, në që faktin që listën sërshka unë e kundi që kur nuk e dinat vetë aja realirë sa është me votën në qytetarit. Tjetra, është sa i përket komunës Zubin Fotokut, etnia shqiptare përbon 12-15% në listat votuzve, po dhe me banor rezident. Dhe treta është që kjo pjesa e madhe sërbe nuk e përkra lista sërbëska. Dhe kjo rezultat, unë e këmë di që është nga fillimi sa i përket ide se lista sërbëska nuk ka rezultat. Prisni të jeni sërish në shta kryetar edhe pas këtyre votimeve që të përfundoj? Pa, unë e pej kur i këmë higorës kam pritu që unë do të qaj mandatin të rinë fund. Mirë po, unë besoj që po, do të qaj mandatin të rinë fund dhe që në këmë dë një ide tjetër. Ndoshta do dilni të vizitoni në një qendër apo nuk do të dilni në asnjë qendër për të parë si shkon procesi? Po, bashkëpunëtorët e mi, ndoshta do dalin, personalisht nuk do dal për shkak se ky proces kryesisht po zhvillohet pro apo kundër meje, nuk do të duken për shkak të transparencës, themi qytetarët janë të lirë me dalë, me votu, me shprehje mendimin edhe vullnetin e tyre. Sa i përket nga una ime, nuk do të fruhem nga kancelarët e votimit, shkoj që uroj që gjithë s'ka shkoj mirë. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit. Ander Gjibran, ishte kjo intervista që e patëm me kryetarin e Zubin Fotokut, Izmir Zeçirin, si që kemi treguar dhe më parë, dheri më tash nuk është se ka shumë votues në qendrat e kësaj komune, janë dikur rreth 2 votues të cilat kanë dalur dheri më tash vetëm në objektin e komunës së Zubin Fotokut. Dori, faleminderit shumë, mos ozito ta kërkosh linjen sërish, sa po të ka të reja nga Zubin.